Përshëndetemi këtu së bashku, jemi tani në hapësirën e të ftuarit të ditës, do të diskutojmë për çështjen e kopshtit botanik. Pas vendimit që ka marrë gjykata administrative apelit në kryeqytet, se si do të ndahet kjo çështje, si do të shqyrtohet, për çfarë pretendojnë pedagogët dhe studentët. Për të diskutuar me këtë, me mua në studio është bashkuar Ermelinda Mamutaj, e cila është kërkuese shkencore pranë Fakultetit të Shkencave të Natyrës. Mirë se vini në Syri Televizion. Mirë se gjeta dhe faleminderit për ftesën. Kënaqësit ju kemi këtu, ju një ditë më parë keni qenë pjesë e seancës gjyqësore për çështjen e kopshtit botanik. Çfarë është diskutuar në këtë seancë dhe cilat janë pretendimet tuaja? Po, seanca gjyqësore ndodhi dje e para, pas shtyrjes së takimit të seancës së parë të thirrur, palët ishin të gjitha dhe pala paditëse dhe pala e paditur shprehen pretendimet e tyre mbi legitimitetin e Universitetit Tiranës, nëse ishte e drejtë kjo padi apo jo. Pra, diçka që në një shtet ligjor duhet të ishte normale, pra që universiteti të kërkojë të drejtën e vet në gjykat, prej fillimit pala e paditur hodhi dy pretendime kryesore. E para ishte që rektori i universitetit dhe Universitetit Tiranës nuk janë pala e autorizuar sipas statutit të universitetit për të hedhur në gjyq këtë çështje, dhe e dyta që gjykata administrative nuk është gjykata e dur dhe kompetente për ta gjykuar këtë rast. Sigurisht që në ditët e sotme ndoshta ndonjëherë do pyesim vetëm jemi as jemi, por në gjyq neve patëm dje legjitimimin e palëve, që do të thotë Fakulteti i Shkencave të Natyrës dhe Universiteti i Tiranës janë palët të cilët e kanë këtë të drejtë ligjore që për të luftuar për kopshtin botanik duhet të jenë ata të cilët kanë të drejtën të hedhin në gjyq një çështje. Cilat kanë qenë pretendimet nga përfaqësuesi që ka pasur Bashkia e Tiranës në këtë seancë të parë? Pala e paditur në rastin e gjyqit të kopshtit botanik në fakt nuk është Bashkia e Tiranës, është Ministria e Arsimit, është dhe Kryeministria, Këshilli i Ministrave. Bashkia e Tiranës i është bashkangjitur palës së paditur si palë interesuar, jo diçka më shumë. Pra Fakulteti i Shkencave të Natyrës dhe Universiteti i Tiranës nuk kanë paditur Bashkinë e Tiranës, sepse nuk kanë pse ta padisin. Ajo padia jonë është ngritur kundër vendimit të Ministrisë së Arsimit për të lëshuar një pjesë nga Universiteti i Tiranës dhe për t'ia dhënë atë pushtetit vendor. Pse e ka bërë këtë? Ajo që dimë neve deri tani është sepse bashkia e ka kërkuar. A është e mjaftueshme kjo? Ju shpjeguan përfaqësuesit e bashkisë qendrimin e tyre dhe pse e kanë kërkuar? Jo, seanca e djeshme ishte vetëm të fitoj lufta, pra e thënë në një gjuhë shumë të thjeshtë është dje u vendos. Do bëhet kjo gjyq apo s'do bëhet? Pra deri këtu, dhe dje u vendos gjykatësia me një profesionalizëm argumentash dhe bazë ligjore vendosi që kjo gjyq duhet të bëhet, sepse Universiteti i Tiranës është institucioni që ka të drejtë të padisë këdo që i merr pronat e tij. Dhe kopshti botanik është pronë e Universitetit të Tiranës. Dhe u lexua si një fitore e parë në fakt edhe nga pedagogët dhe studentët. U lexua si edhe ne jemi shumë koshient për luftën e fortë që kemi. Jo sepse nuk kemi asnjë argument ligjor, ne kemi të gjitha të drejta dhe argumentat ligjore në krahun ton. Megjithatë fryma politike pa kënaqur, të gjitha disfatat që janë dhënë këtij populli nga vendimarrësit ton, të bëjnë ty shumë të strukur në të gjithë drejtën tënde. Pra, kauza e kopshtit botanik nuk duhet të ishte ngritur fare në gjykatë. VKM-ja nuk duhet të kishte dalë. Pra të gjitha bazat ligjore janë me universitetin dhe ne duhet ta fitojmë këtë. Çështja kur e kuptojmë ne që jemi qytetarë të thjeshtë, duhet ta kuptojnë të gjithë. Çështja është që në këtë frymë kaq të lartë presioni është publike, mediatike, ti fillon dyshon në njerë dhe ekziston as ekziston, një më do hapet ligje. Nga keni këto presione? Kur flisje për presionet politike, autoritetet, jo, medjave, në qëfar kuptimi? Ne nuk kemi presionet të drejtë për drejta në kuptimi që jemi marrë në telefon apo kërsenuar, jo të tila. Presioni është më shumë moral në këtë pikë. Ti shikon mbështetësit e tu më të mëdhenj që janë të demoralizuar, që thonë që, okej, okay, kjo është rasti jonë e drejtë, po do të afitojmë apo jo. Është klisheja e madhe që thuhet që është një rast që nuk humbet, duhet të bëhet kjo, duhet të bëhet ajo, pra ju jeni të humbur, sepse është një rast pa shpresë. Pra këto janë fjalë, se nga vinë ne nuk e dim burimin. Ajo që ne vedim është që kopshti botanik është pronë e universitetit, është institucion kërkimor shkencor dhe si tillë duhet të mbetet. VKM-ja është një gabim. Dhe me qënë se nuk ka rrugë tjetër për ta hedhur poshtë, ne jemi drejtuar gjykatës. Pra veprimi jonë është shumë i thjeshtë në një shtet ligjor demokratik. E qartë, sa vite keni ju që punoni si kërkuese shkencore e Fakultetit të Shkencave të Natyrës? Unë kam 5 vite që punoj si kërkuese shkencore e Fakultetit të Shkencave të Natyrës. Me gjitha të kam filluar studimet në këtë
fakultet në vitin 2002, i kam mbaruar në 2007 si biologe, pasaj kam bërë master shkencor dhe doktoratur në fushën e vegetacionit dhe habitateve, po në këtë fakultet. Sa e lidhur ka qenë puna juaj me Kopshtin Botanik, si një institucion në universitet? Zyrat e mia janë në Kopshtin Botanik. Janë aty. Pa. Si, mund të na shpjegoni për ta kuptuar edhe publiku, si lidhet puna juaj drejt për drejt me Kopshtin Botanik dhe ndryshimi Kopshti Botanik si laborator apo Kopshti Botanik që shihet shpesh edhe si një park ku njerëzit mund të kenë akses? Kjo është çka e bën konfuze dhe të vështirë këtë argumentimin në publik zakonisht të situatës së Kopshtit Botanik është pikërisht ngjashmëria e Kopshtit Botanik me një park. Pra neve themi që Kopshti Botanik nuk është një park, por ai është dizenjuar dhe është arkitektuar në mënyrë të tillë që të ngjajë një parku. Është bërë në 65-të deri në 71-shi kur ai është inauguruar. Pra praktikisht ndryshimi është që Kopshti Botanik është institucion kërkimor shkencor. Si institucion ai funksionon me rregullat e institucionit, që do të thotë ka staf brenda. Pra ka 3 punonjës kërkimor shkencor që kanë zyrat aty, ka 3 laborantë që ndihmojnë punonjësit kërkimor shkencor dhe ka 14 punëtorë që mirëmbajnë kopshtin, farishtoren, serën, zonën e zbukurimit, sistematikën e bimëve të radhat të kërcënuara të vendit, sistematikën e evolucionit të bimëve me specie nga Shqipëria, ka të gjitha brezat fitoklimatik të vendit, përveç kullotave alpine, sepse neve nuk mund të kullotat alpine kërkojnë kushte ekstremisht të larta dhe specjet e këtyre zonave ne i akomodojmë në sistematikë dhe në serë. Pra praktikisht ai është një mini Shqipëri e vogël në 15 hektar dhe është gjallë për 55 vite, pra ato bim atje dhe farat që mblidhen vit për vit. Pra si është puna? Është puna që nëse un kam 2000 specie të Shqipërisë të grumbulluara atje, çfarë bën? Vjen sezoni i mbledhjes, punonjësit kërkimor shkencor shkojnë në zonat ku këto bim janë, i marrin prej ander, mbarin farat e tyre, i mbjellin në sezonin kur bimët e kanë, prandaj nuk është gjithmonë i lulëzuar, sepse në natyrë nuk lulëzojnë gjithmonë. Ka vjesht, ka dimër, ka ver, ka pranver. Kemi katër stina fal Perëndis. Kështu që praktikisht është një natyrë, pra është një mini Shqipëri e vogël që funksionon aty fal kujdesit shkencor dhe të gjithë punëtorëve që punojnë aty prej më shumë se 55 vite, që kur është ideuar. Ndërkohë, jeta studentore, sa lidhje ka me këtë Kopësht dhe sa kanë akses studentët e Fakultetit të Shkencave të Natyrës? Po, ai është fakulteti, pra Kopshti Botanik është Fakulteti i Shkencave të Natyrës. Nuk kjo pyetje nuk, domethënë askush nga për të gjithë publikun, Kopshti Botanik është Fakulteti i Shkencave të Natyrës. Kopshti Botanik nuk ndryshon nga asnjë zyrë tjetër brenda godinës së Fakultetit të Shkencave të Natyrës. Pra çfarë bëjnë studentët? Në një orë botanike, studentët vinë në Kopshtin Botanik. Në një orë praktike botanike, studentët vinë në Kopshtin Botanik dhe jo vetëm studentët tonë, studentët nga gjithë universitetet e degëve të ngjashme të Shqipërisë. Vinë aty. Çfarë bëhet aty? Aty ekspozohet bimësia dhe bimët e Shqipërisë, aty ruhen dhe nuk ekspozohen vetëm për studentet, ajo ekspozohen për të gjithë publikun e interesuar, si kundërse një monster e bukur pikture, një monster e bukur skulpture, ekspozohet në galeri për të interesuarit. Jo gjithë njerëzit shkojnë në muze, jo gjithë njerëzit shkojnë në galeri, shkojnë ata që janë të interesuar për tematikën. Pra kjo është, e thënë shumë thjesht, është një klasë, që fatkeqësisht për fatin ton të keq, në këto momente i ngjan një parku dhe është krijuar gjithë ky konfuzion. Çfarë mendoni, cilat janë qëllimet që fshihen pas ndryshimit të pronësisë apo të aksesit që kanë institucionet ndaj Kopshtit Botanik? Çfarë fshihet pas kësaj? Pas këtij vendimi të qeverisë? Neve këtë nuk mund ta themi, pra aq kosa nuk kemi asnjë informacion zyrtar. Se çfarë fshihet? Ajo që dim neve është një pushtet vendor, cili di qoftë ai, Bashkia Tirana kushdo tjetër, aq më tepër institucionet të politizuara, nuk mund të menaxhojnë institucione kërkimore shkencore. Është diçka që nuk bëhet. Është njësoj si të them, një profesori im thot, 2 mollë dhe 2 darda sa bëjnë? 4 mollë apo 4 darda? Asnjëra as tjetra, pra praktikisht janë dy gjëra që nuk i bashkon dot për të bërë një shumatore. Pra, nëse neve dhe këtu çështja nuk është çfarë do bëj, sepse ne jemi qytetar evropian apo jo, ne pretendojmë të integrohemi. Pretendohet se do të përmirësohet më shumë Kopshti Botanik. Qëndron si argument? Ajo që pikërisht ajo që po të them unë, Kopshti Botanik, nëse përmirësohet, përmirësohet vetëm nën administrimin dhe pronësinë e Universitetit të Tiranës. Pse? Sepse diskutimi i qytetarëve evropian dhe i qeverisë evropiane nuk është kush do ta përmirësojë.
është ai që e ka, ta mbaj dhe unë t'i krijoj kushtet edhe të gjithë mundësit që ta përmirësoj. Dhe debati i universitetit këtu nuk është çfarë do kemi, është do kemi një kopsht apo jo. Dhe nëse do kemi një kopsht, atëherë duhet ta administroj dhe ta ketë në pronësi Universitetit Tiranës. Është ABC-ja e zhvillimit të institucionit kërkimor shkencor dhe arsimor në Shqipëri. Çfarë rrezikohet nëse do të kalojë në pronësinë e një institucioni tjetër kopshti botanik? Çfarë rrezikohet? Aktualisht, kopshti botanik i kalon me VKM një pushteti vendor. VKM-ja nuk ka fuqi mbi ligjin, pra nuk prevalon as mbi ligjet, as mbi konventa ndërkombëtare. Si e till, kjo VKM pas 3 vitesh mund të shfuqizohet nga një VKM e dytë që e ndryshon komplet fokusin e kësaj VKM-e të parë. Kjo që këtu, në këtë mënyrë, neve praktikisht jemi komplet të pasigur dhe vetë bashkia që pretendon se do të ambroj kopshtin është e pasigur. Sepse bashkit janë institucionet të cilat kanë lëbishmëri politike njërë në 4 vite. Edhe qeverit po ashtu. Ligjet jo, ligjet nuk ndryshojnë. Dhe dyta është shkelet autonomia universitetit. Nëse neve duam të kemi breza të arshëm dhe një shtetë të fort, duhet të kemi një arsim të fort. Dhe prandaj Evropa i bën ligjet për arsimin aq të forta dhe aq autonome. Dhe shteti jon fatmirësisht i ka pranuar këto ligje dhe i ka miratuar në parlament. Sepse i shkel vetë pastaj, kjo është... Është deklaruar nga përfaqësues të Universitetit të Tiranës, Fakulteti i Shkencave të Natyrës, se mbështetja për kopshtin botanik nuk është vetëm nga pedagogët shqiptar, por edhe nga ata ndërkombëtar. Për çfarë bëhet fjalë? Mund ta sqaroni çfarë mbështetje po, nga autoritetet ndërkombëtare? Po, neve kemi kërkuar mbështetjen e të gjithë organizatave shkencore ndërkombëtare me të cilat neve punojmë. Reagimi i parë nga na ka ardhur nga organizata Optima. Optima është një shoqat shkencore botaniste, është me madhja në Evropë dhe me zde, dhe ka fokus, ka në fokus të saj studimin e florës dhe vegetacionit të kësaj zone, ka mbi 800 antar akademik, që ja ekspert shumë të mirë të botanistët, të cilët na kanë shprehur mbështetjen e tyre për qëndrimin ton. Pra, ato janë me ne në hedhje në gjyqë të vendimit të Këshillit të Ministrave, sepse është i gabuar. Ato janë me ne sepse thonë një kopsht botanik për misionin e tij nuk mund të administrohet nga një pushtet vendor. Kopshti botanik i Fakultetit të Shkencave të Natyrës dhe i vetmi në Shqipëri duhet i mbetet vetëm Fakultetit të Shkencave të Natyrës si krijuesi, sepse ai ekziston sot fal punës së tyre të përditshme në kushte shumë të vështira. Dhe këtu kanë shumë të drejtë. Ne e kemi mbajtur ata hapësirë të gjelbër për ta minimizuar vlerën e atij thesari kombëtar, e kemi mbajtur ditë për ditë në kushte shumë të vështira. Për çfarë keni fjalën kur thoni kushte të vështira? Kushte të vështira e kemi për të gjithë frymën politike. Nuk ju kujtoj 97. Çfarë është bërë në 97 në gjithë Shqipërinë? Të tërë janë larguar, të tërë kanë munguar të mbrohen, ndërkohë punojësit e kopshtit botanik ishin atje dhe punonin mbi pluma. Pse? Në mënyrë që asnjë cop hektari ose një metër mos të merren nga i kopsht. Çfarë u bë pas 90-s? Bumi urban. I keni parë gjithë këto pallate me të cilat neve okay, të gjithë kanë të drejtë të zhvillohen. Po pse është kopshti aty ku është? Sepse punojësit e tyre kanë punuar për atë. Ka shumë njerëz që do donin edhe shumë investitor që do ta donin dhe admirojnë atë tokë. Kjo është e drejtë, është e vërtet. Ne e kemi vuajtur. Pra presionin e zhvilluesve dhe firmave të ndërtimit vazhdimisht dhe nuk e kemi lëshuar asnjëherë. Pra neve kemi mbrojt dhe kemi mbrojt në kushte shumë të mira. Pra kopshti është i bukur, është i pastër dhe mbi të gjitha ka cilësi sepse ka mbi 2000 bim të Shqipërisë që ruhen aty. Të vendit tonë. Kështu që në këto kushte, sigurisht që ti e mban. Neve pas viteve 2000 e mbajmë atë në kushte të mungesave të mbështetjes financiare. Ka një buxhet fiks për kopshtin botanik? Buxhetet në Shqipëri janë vjetore dhe kështu funksionon edhe kopshti botanik. Miratohet, nuk miratohet. Po, pas protestës së studentëve dhe ndryshimet e paktit për universitetin, pati një ndryshim për fondet ndoshta, po për menaxhimin e kopshtit botanik? Ndryshoj diçka? Po, ndryshoj. Doli një VKM që e hoqi fare edhe ja dha bashkisë. Është qartë. Le të shpresojmë që nuk do të jetë përfundimtare kjo. Shpresojmë edhe ne. Ndërkohë, çfarë do të bëni më tej? Protesta ka qenë paqësore përpara gjykatës edhe simbolike, por nëse çështja do të tejkalohet dhe nëse me vendimin e Këshillit të Ministrave do të përparojë edhe kalimi i kompetencave në pushtetin vendor, ju çfarë do të bëni? Ju keni të drejtë që pyesni për këtë.
Por e di çfarë mendojmë ne? Ne mendojmë, e para Fakulteti i Shkencave deri tani nuk ka bërë protesta. Ka bërë thjesht grumbullimin e të interesuarve për të marrë vesh se si është vendimi i gjykatës. Dhe janë shumë të interesuar. Pra protestat kanë tjetër forme dhe sigurisht që ne jemi të zotët të organizojmë. I keni shqyrtuar edhe format e tjera? Për momentin neve formën që kemi shqyrtuar është hedhja në gjyq. Ne besojmë të drejtësia, besojmë akoma, në merë një për të marë, për besojmë. Argumentet ligjore janë tonët dhe aji rast do fitohet në Universiteti Shkencave, në Fakulteti Shkencave dhe Universiteti Tiranës. Nuk ka asë një argument ligjore që të mbroj kalimin e një prone universitare në drejtë pushtetit vendor, kur Universiteti dhe Fakulteti Shkencave nuk e ka kërkuar një gjithë të tjilë. Dhe mbi të gjitha mungon argumentimi Ministrisë Arsimit pse ka bërë këtë gjë. Pse Ministri Arsimit? Keni pasur një komunikim me përfaqësues të Ministrisë Arsimit? Jo, neve me to... Keni kërkuar një takim ose ju kanë zgjedhur një takim? Vazhdimisht, Fakulteti i Shkencave vazhdimisht ka kërkuar, Universiteti ka kërkuar argumentimin dhe nuk është dhënë asnjë përgjigje. Mbi të gjitha, neve kemi një përgjigje mediatike, një deklaratë mediatike të Ministrisë Arsimit, e cila nuk ka pranuar që të ulet me ne në një studio si kjo, sepse thotë që nuk kam specialist për të deleguar, për të diskutuar. Dhe neve në deklaratën tonë kemi thënë, zonja ministre, me çfarë specialistët e dhatë kopshin votani, kur nuk keni një specialist të përballet me punonjësit e Fakultetit të Shkencave, me çfarë specialistës ndërtuat forcën e argumentit për të nxjerrë një VKM të tillë? Çfarë bazash ka kjo VKM? A ka pasur një studim, një konsultim, ndoshta qoftë edhe me ekspert ndërkombëtar, bashkia apo institucionet që pretendojnë ndryshimin e pronësisë së kopshtit botanik? Nuk ka pse të ketë një konsultim me ekspert ndërkombëtar. Kjo çështje është specifikisht vendore. Ktu ka një institucion që administron, ne nuk e kemi lënë djerë kopshtin botanik. Nuk ka pse të ketë, vetmit që duhet të ishin konsultuar dhe duhet ta kishin miratuar kalimin janë Universiteti i Tiranës, Fakulteti i Shkencave të Natyrës. A janë të gjithë profesorët, pedagogët në të njëjtën linjë me ju në Fakultetin e Shkencave të Natyrës? Që kopshtin botanik duhet të qëndrojë Universiteti i Tiranës? Janë të gjithë së bashku. Po. Cilat keni shqyrtuar rrugët, ju keni filluar me rrugën ligjore, keni menduar për protestat, po çfarë mund ndodhë më tej? Mendoni të protestoni dhe të mbroni qoftë edhe fizikisht si që pëndodhë të teatri kombëtar kopshtin botanik? Sigurisht që po. Është i qartë. Mirë, unë ju falenderoj shumë për këtë bisedë në studio dhe të shpresojmë se do të merrni zgjidhje nga drejtësia shqiptare për çështjen e kopshtit botanik. Ne besojmë. Besojmë, jemi shumë të kënaqur me procesin e parë gjyqësor, jo prej vendimit, por prej mënyrën se sa profesionalisht gjykatësia e trajtoi çështjen. Kjo na ngro. Edhe sikur të na kritikojnë ne, të shikosh profesionalizëm në ditët e sotme është për të vlerësuar. E qartë, faleminderit shumë Ermelinda Mamutoj për bisedën edhe gjitha opinionet që ndatë me në. Faleminderit juve. Kemi ardhur kështu në fund të kësaj bisede, ju falenderoj për vëmendjen që ndroni me Syri Televizion.